Dalisi me dhe sot me shëndetin, si që dhe është bërë zakon në ditën e hënë, do t'jemi së bashku me Entela Bashën neurologe, mirë se vjen për diskutuar një tematik me vëmendje për të rinë, do thëja më tepër, por edhe për gjithë familje shqiptare, ishemia tek të rinë, për të zbuluar pak arsyet, shkaktarët, shenjat paralajmëruese, por ndoshta për të kuptuar dhe se cili është, cila është mënyra që ne zgjedhim të jetojmë dhe cilat janë ata elemente që stimulojnë dhe le të themi na çojnë drejt kësaj problematike shëndetësore. Tek të rinjt. Atëherë, paraprakisht një përkufizim të shkurtër se çfarë janë ishemitë cerebrale. Ishemitë cerebrale vijnë si rezultati i bllokimit të një ene të gjakut në trurit dhe kjo si pasoi nxjerr jashtë funksionit një territor të trurit, pastaj në varësi të territorit janë të përcaktuara edhe deficitet neurologjike, për shembull, nëse kemi një dëmtim në një territor që është përgjegjës për lëvizjen, dëmtohet lëvizshmëria e dorës dhe e këmbës, nëse kemi një territor që është përgjegjës për sjelljen, kemi çrregullime të sjelljes, nëse është një territor me probleme të shikimit apo edhe të ekuilibrit. Pra, bllokimi i kësaj ene gjaku në varësi të territorit që vaskularizon, sjell edhe pasojat. Një problematikë kryesore e cila bëj dhe shkaktar për ishemit ishte përdorimi i drograve. Absolutisht. Është një nga arsyet. Hyn përdorimi i drograve, megjithatë mund të themi që ka disa etiologji apo disa shkaktar që shkaktojnë ishemit cerebrale, ku drogat janë një nga ato, por nëse do t'i përmendim të gjitha, duhet kemi parasysh që strok quhet strok i moshës ose ishemi e moshës së re. Nëse kemi dëmtime rreth moshës 15-20 apo deri në moshën 50 vjeç. Dhe për sa i përket shkaqeve, janë një numër i panumërt shkaqesh ku shkaqet e përgjithshme ku hyn diabeti, hipertensioni apo dislipidemit, çrregullimet e yndyrnave. Njëkohësisht janë dhe një grup specifik patologjisht të tjera, ku patologjit më të rëndësishme në fakt janë problemet e kardiake, problemet e zemrës, ku kryesisht janë patologji të lindura, pacientët lindin me një vest në zemrë, me një dëmtim të zemrës, apo edhe patologji të fituara gjatë jetës së hershme, që mund të vinë qoftë edhe si rezultati traumave apo infekcioneve të trurit apo edhe të zemrës. Njëkohësisht, shkak shumë i rëndësishëm janë dhe ato që quhen anomalite enëve të gjakut, dhe kjo mund të themi që është shkaktari më i shpesht i ishemive në mosha të reja, anomalite arterieve të qafës që furnizojnë trurin, apo dhe anomalite arterieve që janë brënda trurit, ndryshe në terminologjin mjekësore, njihen me emrin diseksionet arteriale, ku kemi një dëmtim të enës së gjakut, një shkolitje të shtresëzave të enës së gjakut, me pasoj, pastaj ishemi cerebrale. Ndërkohë, njëkohësisht shkaktar tjetër janë edhe gravidancat, shtatzanit, veçanërisht tek kur janë dhe këto të paraprira ose jo nga patologjit e koagulimit të gjakut, dhe pa tjetër edhe drogat, që përdorimet e drogave duke shkaktuar ndryshimet vaskularizimit apo të kurjes apo zgjerimit e enëve të gjakut mund të kenë dhe pasoj ishemi cerebrale. Mund të them që aktualisht në spital kemi 3 pacientë që janë të moshave të reja, që njëri është 25 vjeç, njëri 29 apo dhe 35 vjeç, ku njëri prej tyre ka si shkak pikërisht abuzimin me drogat. Kemi raste të dështuara me kalimin e viteve? Është vënë re, po, patjetër që është vënë re një ulje moshës së ishemive cerebrale. Ishemia cerebrale nuk është një patologji e moshave të reja, në fakt në të gjitha statistikat po të referohesh, është një patologji e sëmundjeve mbi moshën 65 vjeç. Domethënë, është një sëmundje që hyn tek ajo kategori e moshës së tretë. Por sigurisht që vitet e fundit kemi një shtim të numrit të rasteve të aksidenteve vaskulare për shkak të rritjes së mundshmërisë nga faktorët e riskut, ku dihet që edhe diabeti apo ndryshimet e lipideve të yndyrnave, njëkohësisht jeta, përdorimi i duhanit, i alkoolit, jeta sedentare, të cilat njihen si faktor risku për aksidentet vaskulare cerebrale, këto bën, duke qenë se mund themi që në popullatën e përgjithshme kemi shtim të përdorimit apo abuzimit me ushqimin, me cilësinë e jetesës, me mënyrën e kujdesjes ndaj vetes, sigurisht që edhe këto si patologji janë më të shpeshta. Ka mënyra parandalimi? Mënyra parandalimi, sigurisht që
që ka, ose mënyra me të cilën ti duhet krijosh vëmendje dhe kujdesje. Paraprakisht tek moshat e reja është shumë e rëndësishme të njohësh veten ose të njohësh sëmundshmërinë tek vetja, sepse dihet që për shkakun nëse ti ke një patologji koagulimi, siç janë nëse popullata e ka dëgjuar është drepanocitoza apo patologji të koagulimit, apo nëse ke apo ke një histori traume, apo një histori infekcioni, sigurisht që duhet t'jesh gjithmonë në vëmendjen e mjekëve specialist për të parandaluar këto. Njëkohësisht, sigurisht e rëndësishme është mënyra e jetesës, aktiviteti fizik, alkoli, duhani dhe droga që eliminimi këtyre sjell sigurisht edhe parandalimin e ishemive cerebrale. Sa kohë duhet për të trajtuar pasojat? Pasojat, gjithmonë varet, ajo që unë i kushtoj gjithmonë vëmendje në emisionet për sensibilizimin e popullatës është dallimi i hershëm i shenjave që bën ishemia që vjen si pasojë ishemisë cerebrale, njëkohësisht është shumë e rëndësishme dhe koha e paraqitjes në spital. Ndërsa për sa i përket pyetjes tuaj sa kohë duhet, thash varet gjithmonë nga territori, sepse nëse ne kemi një territor të rëndësishëm, atëre koha e rikuperimit është mjaft e gjatë. Njëkohësisht mund të themi që aksidentet vaskulare cerebrale janë sëmundje që renditen të dytat në botë për sa i përket vdekshmërisë dhe për sa i përket invaliditetit. Derisa janë të dytat, do të thotë që një dëmtim i trurit si pasojë e ishemisë, shkallën e invaliditetit e ka shumë të lartë. Dhe kur flas për shkallën e invaliditetit, mund të them që nga problemet e shikimit deri tek përfundimi në karrocë me rrota. Dhe këshillat tuaja për këtë të ri, për të shprehur ndoshta një kujdes të shtuar, pa tjetër që duhet të rendisim prioritetet tona. Dhe tek prioritetet tona është ajo që quhet një jetë e shëndetshme. Jo gjithçka e kanë individet në dorë, sepse ndryshe pse do ekzistonin mjekët, por ajo që është e rëndësishme, duhet pa tjetër që të kemi një kujdes për veten për sa i përket mënyrës e ushqyerjes, stilit jetesës, aktivitetit fizik, eliminimin e duhanit, eliminimin e drogave dhe eliminimin e alkoolit. Jo vetëm për sëmundjet ishemike cerebrale, por për të gjitha patologjit, sepse këto si grup faktorësh risku janë faktor risku për disa sëmundje. Kështu që krijimi i këtyre standardeve në cilësinë e jetesës, në mënyrën e të jetuarit shëndetshëm, sigurisht na ul mjaft riskun për sa i përket ishemive cerebrale. Dhe ju më thatë pak më parë që keni tre raste në qendër me të cilat po kujdeseni dhe po trajtoni. E kemi ne gjithë mundësinë për të trajtuar këto raste në Shqipëri? Absolutisht, në Shqipëri aktualisht ekziston e gjithë banda diagnostike dhe trajtuese për sa i përket ishemive cerebrale. Që nga ekzaminimi dhe vlerësimi i patologjive të zemrës, diagnostikimi i patologjive të zemrës, që nuk mungon asnjë nga ekzaminimet, qoftë në spitalin tonë, qoftë edhe në spitalet të tjera për pjesën kardiake. Njëkohësisht, ajo që është e rëndësishme sot në Shqipëri prej disa vitesh, është edhe ajo që të quhet terapi rivaskularizuese, do më thënë që ose pacienti arrin të vinë në spital, brënda një afati kohor që shkon nga 3 deri në 4.5 orë, nga momenti i prezentimit të shenjave klinike, sigurisht që hapsira për të bërë shumë të e përse sa një pacient që vjen bas 5 orësh, është shumë e madhe. Sepse në momentin që pacienti paraqitet në spital brenda 3 orësh i lë hapësirë vetes dhe stafit mjekësor kryerjen e të gjithë ekzaminimeve të nevojshme për të parë cila patologji e në zgjaku është ose cila e ngjaku është e dëmtuar dhe cilat janë mënyrat e trajtimit. Dhe për sa i përket mënyrave të trajtimit, ka mënyra trajtimi që bëhen qoftë me rrugë venoze, siç janë për shembull terapia e alteplazës, është një lloj medikamenti shumë i rëndësishëm i cili shkrin trombin ose koagulën që bllokonin në gjakut, por ka një limit kohor, ti duhet të vish në spital dhe duhet të kesh mbyllur të gjitha ekzaminimet brenda 3 deri në 4.5 orëve. Dhe sigurisht që kjo si terapi është një terapi që 30 deri në 35% të pacientëve dhe sipas studimeve që ne kemi kryer në spitalin ton,
dalin pas një lloj deficiti, 30-35% gjithmonë kanë deficiti mbetet në situata të ngjashme me ato që ke ardhur, ndërkohë që kemi dhe patjetër edhe raste fatale që deficiti mund të rëndohet. Por, thash, prezenca në spital në kohën e dur u jep mundësi pacientëve dhe stafit në mënyrë që të reagojnë. Pra është betejë me kohën, mund të themi. Patjetër që është betejë me kohën, në minutë vdesin miliona neurone, kështu që duhet patjetër të ndërhysh sa më herët të jetë mundur që ti të arrish të ruash atë pjesë të trurit që nuk e ka kryer akoma procesin fiziologjik të infarktit. Nëse ti hyn në kohë, arrin që edhe pasojat i kesh shumë herë më pak. Dhe veprimet që bëjnë gabim të rinjt në momentin që përjetojnë një goditje? Ajo është koha, si që thate dhe ju, që koha është e artë, sepse mos paraqitja ose neglizhimi i simptomave. Pacientët e rinjt duke mos e konsideruar ishemin cerebrale si sëmundje të moshës së tyre, nuk u shkon në mend që mund të ndodhin dhe edhe situata të tilla dhe gjithmonë i neglizhojnë. Por ajo që ka të mirë ishemia cerebrale, nëse mund të quhet në një sens pozitiv, kjo është sepse simptomat janë simptoma shumë të dukshme, shumë të kapshme, qoftë nga vetë pacienti, qoftë edhe nga familjarët, sepse duke qenë mirë e bukur, krejt papritur ti të humbet shikimi në njërin sy, krejt papritur ti nuk arrin dot që të ecësh më, ke paralizën e dorës dhe të këmbës, dhe është një simptom ose janë grup simptomash që kuptohen mjaft qartë dhe sigurisht që duke mos funksionuar në rregull në ato momente gjithmonë i drejtohen spitaleve. Prandaj them që kjo është duhet pozitivja. Duhet të lexojmë këto shenja duhet janë shenja që kuptohen, nuk është se duhet studiosh apo duhet lexosh, sepse ti e ndjen vërtet kur nuk lëviz dorën dhe këmbën, e ndjen vërtet kur i ke të mpira apo kur nuk shikon apo kur ke probleme të ekuilibrit apo të gëlltitjes. Kështu që këto shenja të paktën arrin ta bëjnë njeriu në objektiv për situatën dhe ti drejtohet stafit mjekësor. Por drejtimi sa më shpejt drejt stafit mjekësor dhe qendrës spitalore universitare të Tiranës apo të qendrave të tjera në rrethe hap dritaren për mundësitë e trajtimit mirë dhe rikuperimit të deficiteve. E qartë, Ndela, falenderoj shumë për gjithë informacionin që na dhe sot në studio. Faleminderit juve për ftesën. Ishemia cerebrale është sëmundje e rëndësishme si për të rinjt dhe për moshat e treta, prandaj asnjëherë nuk duhet neglizhuar shenjat.